Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Malësisë së Madhe Anton Kokaj ka zhvilluar një tur takimesh me banorët e komunës Shkrel. Fillimisht Kokaj ka bashkëbiseduar me banorët e fshatit Çakdedaj, të cilët i kanë premtuar kokat fitore të thellë me 21 qershor. Si vazhdimisht, jo me luftë, por me vot do të tregojnë veten edhe kësaj rradhë. Kësaj rradhë na ka një domethënie shumë më të fortë që t'ia fillojmë nga këto fitores për zotin Anton Kokaj. Na si gjithmonë do dalim fitimtar edhe kësaj rradhë. Se është i që me e thonë gjithkuj, nuk ke që me e thonë gjithkuj që ka po rezultate që në ka dhonë partia që është në pushtet. Qa ka në vujt? Qa vujt me në tash 2 vjetë? I ka arë të rezia shapin për sheqiet me da ose të kur. Falenërojmë festeken si i shkrytari komunës edhe është i dejtashëm për rrugën që në ka bo. Sa kje këna ka furnizu edhe me ujë mirë bol, jo 100% bo mirë bol. Ta shqy se i ku këna i kanë qatë dhe staj qineska, se kujtojnë se përna bojnë 500 për me votu për ta burra me në prunë staj qineska ta. Pjerin Spathare dhe kryetari i komunës Shkrelu kanë bërthirje banorve që t'i japin bështetjen Anton Kokajt me 21 qershor. Dhe jam i binun që si gjithë herët e tjera, por me rezultat edhe më të thellë, këtu do të fillojnë fitoria Shkrelit, këtu do të fillojnë fitoria Anton Kokës, si kryetari jashtëm bashkisë, dhe këtu do të fillojnë fitoria për gjithë Malësinë e Madhe. Dhe u falenderoj përzemërsisht për mbështetjen që më keni dhënë gjithë këtyre viteve si mua si kryetar komunit për edhe Partisë Demokratike, dhe këtë mbështetje që më keni dhënë mua dhe Partisë Demokratike besoj që do të gjejmë dhe do të na mbështetni edhe këtë rradhë me zënë qershor për kryetarin e ardhshëm bashkisë Malësisë së Madhe zotin Anton Kokaj dhe për Partinë Demokratike. Kandidati së djathtës Anton Kokaj ka rifeksuar se së bashku me Fredi Sterkaj do mbajnë përgjegjësi për realizimin e projekteve për Malësinë. Fredi nuk është se s'do mbajnë përgjegjësi edhe nesër për Shkrelin. Do jenë pjesa, do jetë edhe mbështetje për në Bashkinë e Madhe, por siç do ndikojmë gjithë Bashkinë e Madhe, do ndikojnë edhe po për Shkrelin për të çuar ato projekte deri në finalizim, ato edhe shumë tjera që besoj se do bëhen. Më pas takimi i rradhës është zhvilluar në fshatin Gjaj, ku i kanë premtuar fitore me 21 qershor. Kur ne drejtuesat i kena prej familjeve të mira të ndërruar me të mësimave. Fshata fitore sa më thellë për gjithë atë të mirët që për të mirën e këtij komet. Fshati i Bogës ka qenë dalesa rradhës e kandidatit Anton Kokaj në komunën e Shkrelit. Gjatë bashkëbisedimeve me banorët e këtij fshati, këto të fundit kanë theksuar se gjatë 2 viteve të qeverisjes së majt, jetesa atyre vetëm është vështirësuar. Edhe nëmën popullit Bogës dhe demokratëve të Bogës, i sigurojmë Anton Kokës se fitoria në Bogën është e pa diskutueshme, si çdo herë tjetër dhan shumë e thellë. I baj thirrje rinis këtu dhe krejtën Malësitë Madhe, shqyrë që kena kandidat. Një djalë bajzion, shpis mirë, familjes mirë, dhe ta përkrahim gjithë, dhe që është sënde prej Bogë zë jashtë kryetari bashkisë Koplikut, Malësisë Madhe. Ne të jetojmë këtë vend bukur, ne të talërzojmë këtë vend, u bëjnë thirje të votojmë Anton Kokaj. Me gjithë, se e kanë hapin Shkrel, takimet për mëllim një vend, qajtë për mëllim, dhe fitoren e kanë garantë zëtëni. Punojmë ditë natë, se nuk në është komuni këtë me këtë zëtëdin. Djemëveri dhe t'ju lama ne të votoni djatës, sepse dore e djatën është e burit. Në kjo është mjeshtë të rithoni djatë, në kjo është sportist një djatë, në kjo është shëfër gjithë që rithoni djatë. Je kje djatë, je kje arë majtë, asë di ka shkën kje mu. Për u bëjë ferje, tanë Malësis, edhe si kryetari shëtësat përsekutumve politik, që të mështesim Anton Kokën, tanë përsekutumit. Nuk ka, dhe më thonë, devijim me hum as i kokër votet nuk duhet. Në kishë me thonë, ju bëjnë thirje, nuk po kërkohet me dole, as në greva, as në demonstrata, as me shko me gjua gurë kryeministrin, as huj kryeministrin, por me një vot thjesht, por anë shumeron, të thomi jo kësaj qeveri, jo këti drejtimit. Zhvillimi i turizmit dhe blegtoria do të jenë prioriteti i qeverisë së djathtë pas 21 qershorit. Keni edhe mbështetjen edhe subvencionimin edhe në blegtori, edhe në bujqësi, po me qenë se këtu ma shumë zonë blegtorale dhe turizmi, dhe shkojnë të dyja së bashku. Se në qëse në nesën harrojmë atë që të rashigojmë edhe historinë e këti venit, atë në ne si në nxenje ma as me jetës për paran. Më pas Kokaj ka zhvilluar edhe një takim me banorët e fshatit Duçaj, të cilët i kanë bërë të ditur se me 21 qershor fitoria PD-s do të jetë shumë e thellë.